Javën që shkoj, u larguam nga ky fshat duke mbartur me vete dhimbjen për historinë e trisht të familjes Abdurrahmani. Sot kemi ardhur sërish në këtë fshat, në këtë shtëpi, për të përgjigjur nevojës që ka vajza e vogël Adisa, e cila preku zemrat e shqiptarëve me sëmundjen e saj disa vjeçare dhe me lutjet për shërim. Si kalut? A je mirë? Qa bon? Si e di? Po ti? Mirë. Si kalut? A jeni mirë? Si keni qenë? Mirë, shumë faleminderit. Mirëshëndet. Mirë, faleminderit. Adisën, si e kam? Mirë, faleminderit. Shkojmë ta shohim? Po. Hajde. Po tu të erdi zëri? Adisa, si e di? Qa bën? Mirë je? Emisionin e keni pa besoj apo jo? Po, shumë. Atë natë, si ju duk një herë? Edhe a patët mesazhe, telefonata, Po. njerëz vizita? Shumë. Të gjithë familjarët që i patëm të në, u mbledhëm këtu të shtëpia dhe e këshirëm krejt, po me lot me vaj kemi kajt. Allah i shpërbleft tant që kanë ndihmu për Adisën. Allah i shpërbleft shqiptar për shqiptarët. Ju faleminderoj shumë. Kemi pas vizita, jemi kanë bashkë atë natë, u mlodhëm motra, vllazni, krejt bashkë, e kena ndjek emisionin, edhe në për shtëpia, të gjithë e kanë ndjek, edhe vaj, ka pas shumë. Se thua që keni ndjerë mbështetjen, Po, apo jo me njëherë? Po, jo, shumë kena pas mbështetje, kështu që video e parë që u dha, me njerë kam pasi telefonat që më ka thonë, jena tu kajtë në zonë. Gzim edhe inshallah ka fat Adisa. Lajmet mira, lajmet gëzushme, që janë gëzu gjithë, kush ka dëgju, po gëzimi më i madh i takon babit të Klodit, ne jemi shumë falënderues që bani atë bamirësi të madhe, e dojti nga e vladi vet, ja detyroj e vladit ton. Shumë jemi të kënaqur, shumë jemi falënderues. Zoti i bashkoft në xhenet gjithë familjen e Klodit. Ja falt Allah i xhenetin. Kur erdhëm herën e kaluar, nuk patëm kohë të merreshim shumë me gjendjen tuaj ekonomike, normalisht u morëm më shumë me Adisën, me smundjen e Adisës. Me çfarë të ardhash jetoni ju? Si është gjendja juaj ekonomike? Gjendja jonë ekonomike, unë jam i papunë, edhe shoqe papunë, po me social. Me social, e qasha kush një man, edhe nuk muj me punu, qka ki Adisës. Që kur ka lindur, më shumë keni qëndruar në për spitale, Qasht. po kjo ka pas edhe një kosto, apo jo? Si e keni përballuar deri tani? Po ka pat një kosto, kush ka një mu, shokët e familja, kretë. Që ata, se unë për me punë, se s'kam punu kërkoni, edhe s'jam të punu ala. Më tregoni pak, domethënë, që ku kanë lind binjarket, keni pas në moment gëzimi apo jo, normalisht, domethënë, si ka qenë ato në fillim? Në fillim, shoqe u konë në spital, ku marrë vesh, unë vish s'kam fletëru mo, kur ku marrë vesh se binjake. Mirë po ndodhi ajo, kur shkova në spital, më tha ajo, motra medicinale, më tha, më vin kesh, tha, por, tha, Adisa nuk mbjeton. Fargëzimi ke, po u këthi, këtë papu u këthi. Domethënë, edhe çasti më i bukur i jetës tuaj, edhe çasti më i trishtuar, thuaj se kanë qenë në njëjtën ditë. Njëjtën ditë ka. Deri këto pinë shtëpi, ku kam shkuar deri në spital, shumë gëzimi kom pat. Nuk e di si kom arrit. Mirë po ajo kur mora vesh, se çika. Mirë, sa të s'duam që ta mërzisin vajzën, apo jo? Jo. Ishte shtatzënia e parë, edhe gëzimi i madh, pasi lindën, ka ardhur motra medicinale, po më thotë njëna është mirë,
njona është keq. Thash, ka dash Zoti, mi ka dhënë, do Zoti mi merë. Zoti t'jemi të Zoti do të kthejmi. Edhe qështu, mora lajmin e hidhur, më erdhë shumë keq, shumë rëndë, po u detyrova të shkoj 2-3 herë të shoh, edhe pas 2 herëve më thanë, mos ki me pa, se kena me qu të spitalit tjetër. Edhe mos je dërgu në gjë, se kam pa, une 6 javë se kam pa. Që nga kohë deri më sot, domethënë sfit pas sfide Së më vute. lejotës, së më lejojshin me shku me pa, mas 6 javë kur i bani më thanë, hajde me pa. Edhe ati e provova, jashtina gishtin, kështu e krefke, edhe në thanë se ajo do me jetu. Edhe dashti Zoti, operacioni i parë, shkoj mirë, i diti mirë, edhe që. Pas gëzimit të vajzave, edhe hidrimet që kenë, në erdhë në jetë gjalli, kështu që gëzimi Adisës o konë shumë i martë atëherë. Edhe vetë Adisa vendosi, unë e du me jamnu emrin Amar. Edhe ja plëtsum dëshiren e vënu me emrin Amar për hatër të Adisës që kishë shumë qepë. 2 muaj para, kjo veç knojke, Amar i vogël, Amar i vogël. Edhe qështu ju plëtsu dëshira. Amari kur nisi gjagitët, ja bike, a ka me nis me ejtë? Thesh, na kini me nis me ejtë bashkë në një. Të di bashkë kini me nis. Pa i nisi, jo. Po mirë të paktën tani, a ndjeni pak më të lehtësuar? Shumë. Shumë për këtë rast, falenderoj ke shqiptarëve. Falenderojmë përzemërsisht Elviç Snaçin që e mori këtë iniciativën e Adisës, se vallaj shumë rënd. Dita ditës shkoj ke edhe ma rënd. Shpresa jone vetëm është vetë që Adisa të shërot. Hiq kur gjamës me pas, pasionia më e madhe është kjo. Si do ishte ai moment ku ta shifshit të duke jetë Adisën? Të njoja e jona. Të njoja e jona. Veç ta shoft Adisa të hece me vllavin edhe me motrën. Të bashkohen bashkë. Qohet në gomë, më t'i këshire mo. Më t'i këshire të lujt kjo të mërzitet. Shpresa ime me madhe është që t'i shof në jetë njerë, t'i shof baran bashkë, së bashku. Tu të retë, nuk du kur gjo tjetër. Kur gjo zë tjetër. Veç Adisa shërot, kur gjo zë tjetër. Që në momentin e parë kur erdhëm këtu, normalisht që qëllimi jonë ishte të gjendemi pranë Adisës, që Adisa të shpëtojë nga kjo smundje. Normalisht ju lehtësojmë edhe juve, sepse deri më sot jeni munduar që keni ardhur deri këtu. Por tani është koha që shqiptarët për shqiptarët të mundohen pak për ju edhe t'u lehtësojnë dhimbjen dhe Adisa të shërohet. Ne do të nisemi sot për Tiranë, sepse kemi shumë gjëra të bukura që na presin për Adisën. Shumë faleminderit. Allah i shpërbleft. Allah i shpërbleft gjithë shqiptarët, spari Elviç Snaçin, babajnë e Klodit, Zoti, kur të këqia mos ju dhasht. Familja, gjithë më të mira ju ja parë jetën. I tham Adisës që mos të mërzitë, që të shkoj në Tiranë dhe të shërohet dhe të vi në shtëpi. Më të rajmë Adisa të shërohet, të vi shëndoshë mirë dhe të mos mërzitë. Adisa, jemi gati, do ikim? Ke për na thënë diçka? Po. Unë jam shumë e lumtur që do të shkoj të operom, inshallah shërohem sa më shpejt. Po frika ke? Po, pak. Por këtë herë nuk duhet kesh frikë, se këtë herë ke mbështetjen e gjithë shqiptarëve. Adisa tashmë është në duar të sigurta. Ikim? Ikim. Bëhemi gati, hajde.
qasë shumë i vështirë, që me nda dy binake, po që shtu dashti fatis që për ditën e parë jë ndarë. Anisa, bolën. Sotëve. Është Zotja disa të këteqë në shëve. Tjeni gjithmonë të lëmëtërat.